Gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit, syri reporterëve të agjensisë prestigjioze të lajmeve Reuters është ndalur në të gjithë botën, por kësaj radhe destinacioni ishte qyteti i Kuksit dhe festimet e besimtarve musliman atje. Mesazhi që kanë përcjell besimtarët kuksian ishte ai i shpresës dhe dashurisë. Në rrethin tonë të Kuksit është shumicë muslimane, jo të gjithë janë praktikant, po mundohen që ta praktikojnë këtë fe. Mundohen që jenë më të përpikt, më të përkushtueshëm ndaj muajit madhnushëm të Ramazanit, duke shkuar mirë në harmoni dhe në begati me njëri tjetrin. Me pas harmoni, të kemi dashuri për njëri tjetrin, që jemi me një jetë të shkurt, me një botë falëgjore të rrenshme, dhe se shpeti dhe shkendë në botë me pas sosën. Kura të dhjabën lëgorit, se cili dhe të maj përgjësit e veka, mërëni dhe personal. Pas perëndimit të diellit, besimtarët kuksian i bashkohen myftiut Hallaçi për iftar. Ilda Dogjani është vetëm 12 vjeç dhe sipas saj gjatë këtij muaji të shenjtë, njerëzit duhet të jenë të lumtur dhe të tregohen të mirë ndaj njëri tjetrit. Këto janë ditë dashurie, thot ajo për gazetarin e agjensisë Reuters. Are the love days. Si në çdo reportazh të kushtuar Shqipërisë, Reuters lavdëron tolerancën fetare që mbizotron jo vetëm në këtë qytet të vogël verior, por në të gjithë Shqipërinë.